Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e lartësuar lavdrojmë, i qojmë salavat dhe selam e pejgamberit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, jemi ende duke folur rreth ngjarjeve që ndërlidhen me Tebukun, betejën e Tebukut në përgjithësi. Javën e kaluar kemi përmend disa ndodhi apo disa eksese të cilat kanë ndodhur gjatë rrugtimit, qoftë gjatë shkuarjes edhe në qëndrim, po gjithashtu edhe gjatë kthimit. Për arsye se në disa ngjarje që i kemi përmend edhe kemi thonë që nuk specifikohet qartë kur ka ndodhur në kthim apo në shkuarje. Sidoqoftë, kemi përmend disa ngjarje dhe pra ato ngjarje nuk është që ndërlidhen direkt vetëm me Tebukun, po janë ngjarje hadithe të përgjithshme që na hynë në punë në jetën tonë të përditshme, sikurse që ishte hadithi i Muadh ibn Jabelit, pastaj hadithi at-Tanuh që e kemi përmend më herët që ka atë ngjarjen e atij që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e ka dërgu deleguesin tek romakët, këta e kemi shpjeguar tek letrat që i ka dërgu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pastaj hadithi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka pas 5 specifika nga krejt pejgamberët e tjerë, e kështu me radhë i kemi përmend edhe për shkurtimin e namazit, edhe për bashkimin e namazit, e kështu me radhë shumë hadithe, pra kanë përcillen të cilat hadithe janë thonë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo janë zhvilluar gjatë kohës kur është bë udhëtimi. Sot do të flasim për disa gjithashtu eksese të cilat ndërlidhen kryesisht me dredhit e munafikave. Për arsye se edhe në këtë udhëtim ka ndodhur disa zhvillime që ndërlidhen me dyftyshat në përgjithësi. Disa prej ngjarjeve i kemi përmend edhe tek ajo xhamia Mesgjidud Dirar, te xhamia e dëmshme se çfarë kanë tentuar me bë, po gjithashtu edhe ngjarjen e Ka'b ibn Malikut se si një numër i munafikave nuk kanë marrë pjesë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nuk e kanë realizuar udhëtimin fare, madje edhe i kanë nxit edhe i kanë përqesh ata që janë nisë me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, dhe këtë kemi fol, po ka qenë një numër i tyre që ju kanë bashkangjit Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, pra kanë shku me të, po megjithatë kanë qenë dyftyrsa. Kështu që së bashku në këtë udhëtim kanë zhvilluar edhe një grup i munafikave që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka dyshim që i kanë njohur, por ajo që ka e dim edhe vazhdimisht e kemi përmend, që muslimani është i obliguar me gjyku njerëzit në bazë të asaj që ka e jashtme, asaj që ka shohim jashtë. Çka ka në brendësinë e tyre e din vetëm Allahu i Madhërisht. Andaj edhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ashtu i ka trajtuar njerëzit në përgjithësi, ashtu që kemi përmend në disa raste. Pra në këtë udhëtim disa prej atyre ekseseve të cilat kanë ndodhur me munafikat është rasti se gjatë udhëtimit, kjo specifikohet gjatë kthimit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ulen me pushu në një vend, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas devën e tij, edhe devja e tij ka qenë e uritur, sikurse vetë edhe muslimanët edhe ushtarët në përgjithësi, edhe duke ecë, duke kërku ushqim, është humb devja Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, nuk është gjinë. Edhe kur kanë dashur mu nis muslimanët për rrugën, me vazhdu rrugën, nuk e kanë gjetë devën, prandaj edhe janë vonu. E tash, një grup i njerëzve që kanë qenë duke prit për munis, kur e kanë kuptu që nuk janë duke unis se devja Muhammedi sallallahu alajhi wasallam nuk po gjindet, është humb, atëherë njëri prej munafikëve aty me shoqni dvet, jo publikisht, po njëri tjetrit kanë filluar me përqesh Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, ka thonë qëre ky njeri që po pretendon që pi vjen shpallja prej Allahut, prej qiellit, prej Zotit Madhërisht, a nuk po e din ku e ka devën. E keni parasysh. Kështu ka thonë
në mezhlis aty me 3-4 vetë, me pak njerëz. E keni parasysh. Edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur është fillu me e kërku, ka thonë më është ardhur lajmi prej Zotit Madhërisht se dikush prej njerëzve ka thonë kështu. Dhe gjithashtu më ka lajmëruar Zoti i Madhërisht që devja është tek në atë anë tek filan pemja, ka shku aty është duke hongër. Edhe shkojnë sahabët e marrin devën edhe e binë, edhe njëri prej atyre njerëzve që ishte prezent në këtë rrëfim të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në këtë shpjegim të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shumë ma gjepset. Edhe kthehet te grupi i tij, edhe thot çka ka ndodhur sot me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kështu na ka thonë. Edhe tash ata, atyre njerëzve që ju thot, ata fillojnë mu këshyrë nërme vete, mu shiku nërme vete. Pse? Thot, po filoni ka thonë që ashtu. Për arsye se atë tendën ku ka nejt ata së bashku, pra ka qenë që i munafiku që i ka thonë këtë fjalë, edhe kanë dëgju këta tjerë. E ky që e konë së bashku me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk e ka një që e ka thonë atë fjalë. Kur është kthy, u ka tregu këtyne, ata e ka thonë, po filani e ka thonë. Edhe kur e ka dëgju që është filani, është hidhru shumë ndaj tij, edhe e ka përzon pej tendës, ka thonë ti s'kime nejt me mu. Se ashtu me fol për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sidoqoftë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mësimin nga kjo ngjarje që po e përcjellim është që vërtet tendenca e munafikave nuk ka ndalë në asnjë situatë për me e sulmu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në anën tjetër, ajo që e kem qartë, posaçërisht na ehli sunneti, se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka ditë fshehtën. Nuk ka ditë çka ka me ndodhur nesër, përveç asaj që ka lajmëruar Allahu i Madhërisht në disa gjëra specifike. Nuk është që e ka ditë çfarë ndodh, për arsye se posaçërisht disa drejtime të sufistave e kryesisht edhe shijat pretendojnë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe imamët e tyre që i pretendojnë e dinë të fshehtën, e dinë çka ka me ndodh, madje edhe i lutën atyre kur kanë ndonjë vështirësi, kalojnë në shirkun ekstrem, si pretendimi i tyre. Mu kjo ngjarje e qet në pah që vetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk është që e ka ditë të fshehtën çka ka me ndodh me njerëz apo me veten e tij, edhe në Kur'an përmendet në shumë raste ku thot po ta dija të fshehtën, atëherë do të bëja vepra më shumë e kështu me radhë, edhe kjo ngjarje konkretisht e shpjegon se i ka ardhur lajmi prej Zotit Madhërisht. Pra shpallje që dikush prej njerëzve ka thonë kështu për ty, edhe e ka përmend që kështu më ka informuar Zoti Madhërisht, edhe më ka treguar që devja është në filan vendi, edhe kanë shku e kanë gjetë. Pra kjo është dobia që e kem parasysh, që duhet me e kuptu, dhe kjo ka qenë tendenca e talljes se munafikav, gjashtu që do ta shohim edhe në tutje në disa ngjarje tjera, zakonisht ata janë hap në këtë mas kur kanë qenë individ caktuar edhe njerëz shumë pak ose me shoqëni, atëherë janë hap. Përndryshe, publikisht janë paraqit që janë në saf me muslimanët në çdo situatë edhe në çdo rrethon. Ngjarja tjetër që gjithashtu është shumë ndërlidhet me munafikat, edhe që për të cilën në fakt edhe ka zbrit ajet, është se një grup i muslimanëve, për disa bile përmendet edhe me emra ata, po nuk është e rëndësishme tash t'i cekim edhe ne, thuhet që gjatë bisedës në mes veti kanë filluar me i tall shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, sahabët afër të tij, edhe kanë thonë për Zotin, nuk kina pa njerëz që janë ma bark mëdhenj edhe frikacak kur takohen me armikun se sa sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra kështu në përqeshje, a keni parasysh si në hajgare, jo ashigare që kështu është gjendja edhe situata e tyre. Edhe njani që ka qenë prezent edhe kur e ka. Kjo është të thotë gjatë udhimit, e keni parasysh, kur njerëzit janë në udhim, flasin, edhe këta, ky personi që ka fol këtë, ka bën në formë shakaje, në formë të hajgares, po ka qenë një lloj nënçmimi për shokët e ngushtë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ka thonë këtë fjalë. Kur e ka dëgjuar dikush që ka qenë afër aty së bashku me ta, duke se çfarë është duke thonë,
Dham për Zotin, kjo që ke thonë ti është shumë e madhe. Edhe unë nuk do të la pa shku edhe mi tregu pejgamberi sallallahu këtë që ke thonë. Edhe ka fillu mi grah devës edhe me arrit Muhammedin sallallahu për mi tregu se çfar ka thonë filani. Kur e ka pa ky që ka me shku edhe mi tregu pejgamberi sallallahu ky tash ka fillu edhe ky me shku te pejgamberi sallallahu mi u arsyetu që kjo që ka ndodh ka qenë hajgare, nuk ka qenë diçka e qëllimshme. Edhe tash këta kanë fillu me ecë shpejt edhe me mri, edhe pse ai që kam i tregu është ma përpara, edhe kur afrohen, para se mu afru dytë këta, zbret ajeti në surën At-Tauba, ajeti 64, 65 dhe 66, ku Allahu i Madhërisht po thot yahdharu al-munafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun. Ku Zoti i Madhërisht po thot hipokritët janë duke friksu që do t'ju zbret një sure që faktikisht kam zbrit një sure që kam i zbulu ata. Edhe Allah i Madhërisht po thot ata do thuaj po i thot pra kjo shpallje është duke zbrit ata duke ardh. E keni parasysh këta dy janë duke ardh mi tregu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam njani munafiku mi arsyetu kurse ajetet po zbresin duke i tregu Allah i Madhërisht se çfar kanë bë këta munafikat. Edhe Allah i Madhërisht bëhet thuaju atyre bëni hajgare ju për arsye se Allah i Madhërisht ka me nxjerr në pa atë që ju po i friksoheni. Wala in sa'altahum, nëse i pyet ata do të përgjigjen që e na kanë duke pa hajgare edhe duke loz, se kena pas për qëllim, nuk kena qenë pra serioz në këtë hajgare, në këtë fjalë që e kena thonë, atëre po thot Allah i Madhërisht thuaj atyre qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, thuaj atyre a me Allahun, me ajetet e tij edhe me të dërguarin e tij ju keni qenë do thot duke pa hajgare, duke pa shaka. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mos kërkoni arsyetim për arsye se ju keni bë mosbesim pasi që keni qenë besimtar. Dhe këto ajete kur kanë zbrit, pra në atë moment këta dy kanë qenë duke ardh, edhe kur e ka pa që ky po i afrohet, ka zbrit pej devës ky munafiku edhe ju ka afru pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe ka fillu mi ju arsyetu edhe e ka marrë për kërpeshi devën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe duke thonë i dërguari i Zotit na veç hajgare kena pas, se kena pas për atë qëllim. Duke mendu se ky që ka qenë para ti i ka tregu se çfarë ka ndodhur. Mirë po, në fakt ajo që ka ndodhur është që ajeti ka zbrit edhe ajeti ka zbulu. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk i kthehet atij edhe nuk i përgjigjet edhe nuk i arsyeton për arsye se Allahu i Madhërisht ky qortim është shumë i madh edhe i trajton se me këtë veprim ata kanë bë mosbesim edhe i qorton në këtë formë shumë të ashpër për këtë veprim që e kanë bë këta njerëz. Edhe kjo ngjarje që është një nga ngjarjet që gjithashtu është mësim edhe për neve në përgjithësi që me pas kujdes në çështje të fesë nuk duhet edhe nuk i lejohet besimtarit me bë hajgare. Posaçërisht në nënçmimin e besimtarëve, m'ia u nënçmu adhurimin, m'ia nënçmu qoftë edhe ndonjë veprim mjekrën apo diçka, apo namazin e kështu me radhë, duhet besimtari me pas kujdes për arsye se këto janë do thotë veprime shumë të rrezikshme, ashtu siç i ka qortu Zoti i Madhërisht këta njerëz kur i kanë përqesh sahabët shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me këto shpifje edhe me këto fjalë që i kanë thonë. Edhe në anën tjetër e kuptojmë vëllezër të nderuar se si realiteti i munafikave nuk është që krejt nuk kanë besim në zemrat e tyre. Po është një lloj besimi që faktikisht është sipërfaqësor, ndoshta
ka një fije, po ajo veprimi që për arsye Zoti madhërisht bëhet qad kafartum ba'da imanikum. Domthonë keni bë mosbesim pasi që keni qenë besimtarë. Që me një fjalë po kuptohet që kanë pas një lloj besimi edhe munafikat, nuk kanë qenë në formë absolute krejt të zhveshur prej imanit. Jo. Po veprimi i tyre pastaj i ka bërë që vërtet me eskalu edhe me dal nga besimi i qartë edhe nga besimi i saktë. Prandaj këtë e kuptojmë edhe nga ky ajet i Zotit Madhërisht, pra këto ajete në surën Al-Anfal dhe gjithashtu prej përqeshjeve që përmenden edhe dredhive që përmenden që i kanë bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është se në disa raste Muhamedi sallallahu alaihi wasallam posaçërisht në ato momente të vështira, kemi përmend te Buka që janë ballafaqur me shumë vështirësi, uri, etje, lodhje, raskapitje e kështu me radhë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në disa raste ka paralajmëruar që muslimanët në të ardhmen do ta shlirojnë edhe romak, do t'i arrijnë me triumfu edhe ndaj romakëve, po gjithashtu edhe ndaj persianëve. E keni parasysh. Edhe ky fakt është realizuar posaçërisht në kohën e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu me persian automatikisht i kanë faktikisht me një betejë ata kanë ra edhe për një kohë që ka qenë e pa logjikshme që mundet me ndodh, po çka është e nevojshme të ceket këtu që vërtet këto paralajmërime kur i ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë kohë ka qenë diçka e pabesueshme për njerëz. Për arsye se edhe romakët, edhe persianët kanë qenë një superfici që ajo ekzistenca e tyre ka qenë me shekuj, edhe ka qenë e pabesueshme që mujnë ata me ra. A keni parasysh? Edhe me qenë muslimanët ata që triumfojnë ndaj tyre, kjo edhe ma pak e besueshme. Prandaj muslimanët e sinqert kanë besuar në çdo fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Apo për arsye se kanë ditë që ai nuk flet prej vetes tij. Po munafikat i kanë pas dyshimet. Edhe në këto gjana kanë përqesh. Edhe kanë thonë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam s'po mujmë na mungi buk edhe me hangër, edhe po paralajmëron që mundet me ndodh kjo edhe ajo, pra ka qenë e pabesueshme për ta. Megjithatë e shohim në një periudhë shumë të shkurtë, pastaj arrin muslimanët të triumfojnë, edhe posaçërisht në kohën e Omerit radhiyallahu ta'ala anhu si e përmendim, edhe me i mujt dy perandorit më të mëdha që kanë ekzistuar në atë kohë, edhe persianët edhe faktikisht Persin tërësisht e marrin muslimanët edhe bëhet islame në përgjithësi, romakët zbrapsen krejtësisht prej Shamit edhe prej vendeve të ndryshme, edhe zbrapsen mrapa në përgjithësi, edhe ky paralajmërim në këtë formë ka ardhur nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E keni parasysh kur e ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai në hadithin e Tenuhit është që kur e ka pyet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë që kemi dërguar letër kujt persianëve, edhe çka e kanë çkoç, e kanë shky pra atë letrën e tyre. Dhe Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që Zoti i Madhërisht ka mi shkatru ata, kurse për romakët janë sill më mirë me delegust, edhe perandoria e tyre nuk është paralajmëruar se që do të shkatrohet. Edhe ajo është fakt që nuk është shkatruar tërësisht, megjithse muslimanët i kanë mujt ata, po ajo ka ekzistuar pra ma poshtë, jo në pozitën në cilën kanë qenë pra në Sham edhe në Anadolli dhe vendet e tjera. Pra këto paralajmërime kur i ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dyftyrësat kanë qenë ata të cilët nuk i kanë besu, edhe kanë përqeshur dhe kanë menduar që këto janë vetëm thënie, për arsye se është diçka që logjika nuk e rrok që mundet me ndodh kjo. Po megjithatë ajo është realizuar edhe ka ndodhur. Prej ngjarjeve tjera që faktikisht ka qenë më e rënda që përmendet në hadithe të ndryshme është edhe gjatë rrugtimit, edhe kjo ka ndodhur gjatë kthimit, ka qenë edhe në aspekt konkret tentim edhe me bë atentat ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në formë të fshehtë.
cili ka qenë metoda, tregon në një hadith kanë qenë së bashku me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam Amari edhe Hudhaifa ibn Yaman. Edhe e kemi përmend disa herë që kur është zhvillu udhimi, nuk është që gjithmonë musliman ushtarët kanë shku së bashku për shkak të rrugës gjatë ose edhe gjumit, disa kanë fjetë duke udhtu e kështu me radhë mideve, edhe duke vazhdu rrugën ka qenë një lartësi që ka hyp pejgamberi sallallahu me devën e tij dhe kanë kalu, ka qenë një lloj si lugin ashtu në një pozicion, edhe thuhet që një grup prej munafikave janë pështjell me shamia edhe i janë afru Muhammedit sallallahu me qëllim që me rrëzu prej devës edhe me evra. Edhe kjo përmendet ashiqare, mirë po pejgamberi sallallahu paralajmërohet edhe nuk arrin, pra i thret ata, edhe ata kur e shohin që i afrohen Muhamedit sallallahu mirë po kur pejgamberi sallallahu i vren edhe ju flet atyre, atëherë ata largohen edhe ikun. Hudhaifa dhe Amari nuk e kanë vrejt se çfarë ka ndodhur, atëherë pejgamberi sallallahu thot ai vrejtit kush kanë këta? Thojnë i dërguar i Zotit kanë qenë bulum, nuk i kemi pa kush kanë qenë. Thot këta kanë tentuar me bë këtë veprim, mirë po Allahu i Madhërisht u aprishi kurthën e tyre. Dhe kështu nuk kanë arrit edhe këtë tendencë kanë pas, po nuk kanë arrit me realizu. Këto ishin disa veprime të cilat kanë ndodhur gjatë udhëtimit në Tebuk në lidhje me, që shtam pak më herët, dredhit e munafikave karshi muslimanëve edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në përgjithësi. Pastaj edhe një ndodhi ka ndodhur, pra që ndërlidhet me munafikat, ajo është se kur ka mri Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, pra pas udhëtimit, ndodh edhe një ngjarje, ajo është se ishte i smur Abdullah ibn Ubej ibn Seluli. Apo? Abdullah ibn Ubej ibn Seluli ka qenë i pari i munafikave të Medinës. Ky ka qenë prej fisit Khazraj, apo? Edhe rrethana e tij ishte që ka qenë i pari i fisit, i respektuar i fisit, edhe ka pretendu që në një të ardhme të afërt me u bë udhëhesi kryesor i Medinës. Mirë po çfarë ndodhi kur edhe Evsi edhe Hazreji lidhin marrëveshje me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me bë hijret edhe me banu në Medinë, ju prish plani këtij dhe ju është prish plani, pra nuk ka mujt me u bë udhëhesi edhe kryesori i Medinës, edhe prandaj ka pas një lloj urrëtie ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam vazhdimisht. Deri në betejën e Bedrit ka qëndru mushrik, nuk është bë musliman. Mirë po pas betejës Bedrit, atëherë kemi thonë që të gjithë ata Medinas që ishin mushrik u bënën musliman, e disa prej tyre u bënën me syfasi, pra si dyftysha u bënën musliman, vetëm janë paraqit që e kanë pranuar Islamin, në fakt nuk e kanë besuar Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk kanë qenë musliman të mirëfillt. E prej tyre ka qenë edhe Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, për arsye se e ka pas këtë urrëtie ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, se ka pretendu që ja ka prish synimin e tij me qenë i pari i Medinës. Megjithatë, kur është bë musliman, e dim vështërsitë me të cilat është ballavaçuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam me këtë njerëj, posaçërisht në betejën e Uhudit, e ka da 1/3 e muslimanëve e Medinasve, muslimanëve, për arsye se ka pretendu që Muhamedi sallallahu alajhi wasallam i ka dëgjuar të rinj, nuk ka dëgjuar të vjetrit. Pastaj Mesgjidu Dirarin e kemi përmend se çfarë ka ndodhur, ky ka qenë prej atyre që e ka ndërtu këtë vend. Pastaj e kemi përmend edhe ngjarjen e shpifjes ndaj Aishës radhiyallahu ta'ala anha, ky ka qenë i pari që e ka udhëheq edhe e ka lëshu fjalë. Pastaj është edhe ngjarja kur ka ndodhur me një mosmarrveshje mes ensarve dhe muhaxhirëve në një udhëtim, kur dy trinj janë përlesh, edhe ky e ka nxit fitnën, edhe ka thonë kush janë ata muhaxhirët që me ra me neve kur na i kemi ushqy ata e kështu me radhë, edhe ka thonë që edhe Allah i Madhërisht në Kur'anin famlar e përmend se si në mesin e tyre munafikave ka thonë që kur shkojmë Medinë do ta shohim që
unë ku me nxjerr prej Medines këtë njeri për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pra, vazhdimisht ka pas vështërsi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndaj këtij njeriu, mirë po respekti i tij i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ndaj tij ka qenë në një nivel për arsye se ai publikisht shfaqej se është musliman. Edhe pse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e dinte brendësinë e tij, Allahu i Madhërisht e kishte lajmëruar, megjithatë nuk e akuzonte përderisa ai shfaqej se është musliman. Edhe çka ndodh në momentin e smurjes së tij, kërkon prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me vizitu, kur është kthy pe udhimit me vizitu, edhe vjen djali i tij që ka ka pas emrin Abdullah. Pra, Abdullah ibn Ubej ibn Seluli ka pas një djalë, edhe ai djali ka pas emrin Abdullah. Edhe vjen te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë o i dërguar i Zotit, hajde me bë ziaret babën, edhe ky për hatër djalit vet. Djali vet ka qenë musliman i sinqert, i mirëfill prej sahabeve të nderuam. Po babën e ka pas munafik. Edhe ky shkon e bën ziaret, edhe i kërkon mia dhon edhe gjyben e tij për me qefinos, edhe ky ja jep, madje kur vdes e bjen gjenazën Abdullahi, gjenazën e babës vet në xhami, edhe thot mia fal gjenazën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në fillim heziton, po edhe pranon mia fal, edhe don muçu edhe mia fal, mirë po Omeri i del edhe thot o i dërguar i Zotit, çysh po do mia fal këtij njeri që Allahu i Madhërisht ta ka ndalu mia fal namazin për arsye se ashtu siç përmendet në një ajet, pra istaghfir lahum aw la tastaghfir, fali, domthon kërko falje për ta apo mos kërko falje për ta, Allahu i Madhërisht nuk i fal ata edhe nëse kërkon falje për ta edhe 70 herë. Atëherë çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot o Omer, thot në ajet Allahu i Madhërisht e ka përmend, ka ardhur si një lloj drejt zgjedhjeje. Nëse don me kërku falje mundesh, nëse s'don me kërku falje mundesh. Pra, kanë ardhur edhe dy format. Prandaj thot unë do të kërkoj falje më shumë se 70 herë, ndoshta Allahu i Madhërisht më ia fal. Ndoshta Allahu i Madhërisht më ia fal. Edhe ja fal namazin, mirë po masi që t'ja fal, pastaj zbret ajeti në surën At-Tauba, ajeti 84, që në fund të prerë, Allahu i Madhërisht më ndalon atyre njerëzve që ashiqare janë munafika edhe del në shesh një faklëku i tyre që mos m'ja fal namazin, edhe ndalohet për jo besimtar ishte e qartë, mirë po edhe atyre munafikave të cilët pra në fund të qartë e shfaqin nifakun e tyre. Dhe kështu ka ndodhur me Abdullah ibn Ubej ibn Selulin, i cili faktikisht vdek në këtë rrethon, edhe me këto ngjarje pothuajse shuhet edhe ndikimi i munafikave, disa prej tyre thuhet që kthehen edhe bëhen musliman të sinqert, disa prej tyre vdesin për arsye se shumica e tyre kanë qenë pleq, njerëz të vjetër, edhe vdesin prej tyre, edhe kjo është do thotë ngjarja që ndërlidhet me munafikat në përgjithësi, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra kthehet në Medinë pas këtij udhimi të gjatë, edhe tash mos me dal në tema tjera për arsye se ende jemi në vitin e 9 të hijretit, është ngjarja e ardhjes së delegacioneve të ndryshme të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për me pranu Islamin, pastaj është edhe realizimi i haxhit në vitin e 9. Këto do të flasim inshallah javën e ardhshme, po ajo çka po du mu ndal në 2-3 pika është se vërtet vëllezër të nderuar, ky udhtim që e kanë zhvilluar muslimanët që e kemi quajtur betejë e Bukut, edhe pse nuk është zhvilluar betejë konkrete, po quhet betejë, ka qenë sprovë për muslimanët në përgjithësi, edhe e kemi përmend se vërtet Allahu i Madhërisht është i gjatëdijshëm, edhe e ka ditë në formën më të mirë se nuk do të ketë betejë, po ka qenë sprovë për muslimanët, edhe në përgjithësi, se sa janë të gatshëm ata mi përgjigj thirrjes së Allahut Madhërisht dhe thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e shohim edhe sprovat cilat kanë ndodhur me muslimanët, edhe si në një formë apo tjetër kjo ka qenë edhe një lloj kalitje për muslimanët në ballavaçim edhe për ballim, edhe një farë paralajmërimi për ta
për musliman masi që ndron jetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që ata duhet ta vazhdojnë rrugtimin në përhapjen e Islamit, mos mu fokusu ose mos mu kufizu vetëm në tek arabët, po edhe tek popujt tjerë jashta si udhësës së Arabisë. Prandaj edhe ky paralajmërim thuhet nuk e kam përmend këtë, se kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam qëndroi 20 ditë në Tebuk, para se mu nis mu kthy, i kanë dalë disa shokë, pra ma të vjetërës prej sahabëve, dhe është këshillu me ta, ka thonë, çka po ja mërmendja, a të vazhdojmë tutje të romakët, apo të kthehemi. Edhe Omeri radiallahu ta'ala anhu i thët, oj dërgumi Zotit, nëse Allahu i Madhreshëm të ka urdhru me shku, po shkojmë. Atëre pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, o Omer, thot, po të më kishte urdhru Zoti i Madhreshëm, atëre s'kisha lyp për juve me u këshillu me juve çka me ba. Po domthon nuk kam ndonjë rekomandim ose kthim. Prandaj edhe po këshillohem me juve. Atëre Omeri radiallahu ta'ala anhu i thot, oj dërgumi Zotit, nëse është situata kështu, atëre mjaftueshëm kemi ardhur deri këtu dhe kemi tregu fuqinë tonë, nëse vazhdojmë tutje, ka mundësi atje nuk ka musliman të tjerë, dhe ka mundësi që ndoshta ushtria është e lodhur, ndoshta vështirësi do të jenë shumë të mëdha, prandaj si vjet po kthehem e ta shohim pra vitin e ardhshëm a do të vazhdojmë tutje apo jo. Dhe kjo ka qenë zgjedhja edhe Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, edhe me këtë këshill të Omerit radiallahu ta'ala anhu vendos mu kthy, edhe mos me vazhdu tutje, sidoqoftë tham pak më herët, pra i tër udhimi ka qenë sprov për muslimant për me nxjerrë në pah, pra dëgjueshmërinë e tyre edhe pasimin e tyre ndaj Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në këtë udhtim dhe sakrificën të cilën e kanë manifestuar në raport me kërkesën edhe me lanë anash, për arsye se kemi përmend që vërtet udhimi ka ndodhur në verë, madje ka ndodhur bashkë në kohën kur të ardhurat bujqësore do të vjelen edhe do të rendimentin bujqësor në çat kohë është prit mi marr, megjithatë krejt u duft mi lanë edhe për mi u përgjigj edhe munis me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, edhe kështu e kanë pra ka qenë një kalitje për muslimanët për ato veprime edhe përgjegjësi me të cilat do të ballafaqohen tutje edhe gjatë kohës kur sa do të jetë gjallë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, po gjithashtu edhe pasi që të ndron jetë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, e kanë zhvilluar edhe kanë vazhduar udhimin ashtu siç do të shpjegojmë tutje në momentin duke qenë në shtratin e vdekjes Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ka nxjerr ushtri në krye me Usame bin Zeidin për me vazhdu edhe me shku ushtria muslimane për me çliru vendet e ndryshme që kanë qenë aty afër, dhe këtu kuptojmë se synimi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam nuk ka qenë vetëm me kufizu veten e tyre tek arabët, për arsye se ka qenë një pejgamber që kemi përmend për këtë njerëzimin e jo vetëm për arabët në përgjithësi. Pra këtu po ndalemi, inshallah dersën e ardhshëm vazhdojmë me ngjarjen e haxhit në vitin e 9 edhe delegacionet të cilat do të vinë te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam pasi që të kthehet prej betejës së Tebukut. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.